Një ndalim 10 vjeçar i peshkimit në zonat me koloni pinguinësh afrikan, që synon të shpëtoj këta gjitar nga zhdukja, u njoftua prej ministres së mjedisit në Afrikën e Jugut, Barbara Crissey. Ndërsa një shekull më parë, kishte të paktën 1 milion çifte të këtyre pinguinëve të vegjël përgjatë brigjeve të Afrikës Jugore, aktualisht ka vetëm rreth 10.000. Shkaqet kryesore të kësaj rënje janë konkurenca midis peshkatarve dhe pinguinëve në peshkimin e sardeles dhe acugës, ndotja, trafiku i anijeve dhe degradimi i habitatit të foleve, kujtoi Crissey në një konferencë për shtyp. Ministra theksoi se sëmundjet dhe ngjarjet ekstreme të motit kontribuojnë gjithashtu në rënjen e kolonive, si shirat e dendur që shkatrojnë folet duke i tërhequr zvarr këlyshët e pinguinëve. Crissey theksoi se e mori vendimin pasi mori në konsiderat nevojat e industrisë së ushqimeve të detit, si dhe ato të ruajtjes së kafshëve.